Kancelaria Gjermane Angela Merkel u bëri thirrje udhëheqësve të 16 landeve gjermane të tregohen edhe më serioz ndaj pandemisë, duke anuluar për momentin rihapjen graduale të ekonomisë. Gjermania ka përjetuar gjatë javëve të fundit një rritje të ndjeshme të përhapjes së infeksionit. Në rrugët e Mynihut, shumë banorë shprehen të gatshëm të pranojnë sakrifica edhe për pak kohë. Wir haben ein Problem mit der Pandemie und wir müssen es irgendwie gemeinsam. Na ka dal ky problem, kjo pandemi dhe duhet ta luftojmë së bashku. Duhet bashkohemi. Mund të dalim në park, por nuk mendoj se udhëtimet janë ide e mirë. Würde ich jetzt nicht machen. Banorët e pranojnë se kufizimet kanë koston e tyre për pronarët e bizneseve, si dhe mbi jetën e përditshme të qytetarëve. Ja, wir sehen ja, dass die Fallzahlen wieder steigen und Shihet qartë se numrat po shtohen. Unë personalisht nuk di si do të vihet kjo situatë nën kontroll, pa diskutim që ndikon tek pronarët e bizneseve dhe qytetarët, por nuk di si mund të bëhet ndryshe. Wie gesagt, persönlich hätte ich würde ich auch kein Mittel sehen, was es da irgendwie anders geben würde. Gjermania ka kaluar disa val të shtimit të infektimeve, pasuar nga shtrëngim të masave të izolimit. Duket se disa banorëve u ka sosur durimi. Mendoj se është e kotë, ka pasur mbyllje të tjera më parë dhe nuk sollën përmirësim. Numrat prapë po shtohen, nuk mendoj se këto pak ditë të Pashkëve do të kenë aq ndikim. Të tjerët e pranojnë me zhgënjim situatën e krijuar. Ja, also ich bleibe zu Hause. Do të rrinë në shtëpi, nuk kam bërë plane. Pa dyshim është e pakëndshme, e papëlqyeshme që po zgjaten masat, por gjithashtu shihet qartë se numrat po shtohen, prandaj nuk ka kuptim të rihapet aktiviteti. Gjermania filloi lehtësimin e matur të masave izoluese në fillim të muajit, por përhapja variantëve të reja më ngjitse të koronavirusit e ka rënduar situatën, duke shtuar shqetësimet se spitalet mund të mbingarkohen nëse autoritetet nuk reagojnë me shpejtësi. Gjermania ka regjistruar në total mbi 2.680.000 raste me koronavirus dhe më shumë se 75.000 viktima nga sëmundja.